O Alex. Tani një sekond, ashtu lloj lëvizje, o vlla. Që ta kuptosh se ku është teksti, se nuk është direkt vetëm te ty, po fillon dhimbjet nga mu, pastaj mbarojnë dhimbjet te ty e të gjithë bashkë. Marën s'e pash dot, kam tronditje konstante, Tregoi pedagogu dhe nëna vetë kur e qante. Dhimbje shpirtërore, ngjarje episode, jam ndarë nga njerëz të dashur. Kupton ti idiote. Tani. Aleksi ka humb vllain. Në zemër, mban pikturën. Dori rri mërzit, mungon, mungon tre vllezër të kalurën. Taksirata familjare, raz, rezidenca, edhe te varrezat. Burg, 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 çdo prokuror jep pretenca. Dhe njëherë, Aleksi ka humb vllain, Në zemër mban pikturën. Dori rri mërzit, i mungon tre vllezër në të kalurën. Taksirata familjare, rezidenca edhe te varrezat. Burg, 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 çdo prokuror te pretenca. Love you vllai, mos u mërzit se kanë taksirata që na kanë rënë. E, ju me forcën që keni gjetë, kjo tani ishte prekse, po, s'e doja këtë ditë, po meqë më dole këtu, kupto. E s'rrija dot pa ta, pa ta, pa ta shpreh. Kështu që... A je mirë ti herë tani? Faleminderit ose. Edhe m'u bë qejfi shumë një herë se më thanë ata që i kishe bërë Dorit Ferrari. Shikoj arsim, shiko. Keni dhe i vlla të vogël këtu që më keni mu. Tani, po riktheti. Je djalë njësh, më rëpë shpia. Je djalë njësh. Po, isha, isha se është kështu kjo është e dhimbshme komplet si muzikë. Edhe më e pak, domethënë kam përmend unë aty, kam përmend gjitha unë ça kam kalu, unë ça më kanë vdek vetë, kupton? Edhe aty ishte për shembull një pjesë. Ça po thu ti? Miss you Brooklyn, Brooklyn që ka vdek. Dërgoj lule te varri, Gangos Brooklyn. Ke një një vlla të vogël, gjyq. Gango, hajde këtu, shullaq. Keni një vlla të vogël, gjyq. Gango si ty Brooklyn. Unë kujdesem për ju. Fli i qetë Brooklyn. Domethënë, unë kujdesem për ju, fli i qetë Brooklyn. Arsyetoj si në teatër.